Jemi në 10 ditët e para të muajit Dhulhijja. Këto janë ditët më të mira të vitit hënor. Janë ditë bekuara, prandaj të përpiqemi të shfrytëzojmë me ibadet. Kush i shfrytëzon këto ditë arrin mirësi shumë të mëdha. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu ka treguar se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ma min ayamin al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayam." Nuk ka ditë në të cilat veprat e mira janë më të dashura tek Allahu i lartësuar se sa këto ditë. قالوا ولا الجهاد في سبيل الله يا رسول الله قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بماله ونفسه ولم يرجع من ذلك بشيء ثانوي درغوار الله از جهاد ان روكت الله نوك اش مي مير dhe më i dashur tek Allahu se sa veprat e mira në këto 10 ditë sa profeti sallallahu alaihi wasallam po As gjihadi në rrugë të Allahut, përveç një personi që shkon vetë në gjihad, merë edhe pasurin, edhe nuk thehet me diçka. Do më thënë, bie shahid edhe hardon të gjithë pasurin në rrugë të Allahut. Ky i fundit, arrin të kryej një vepër më të mirë, më të dashur të Allahut lartuar, sesa aji që ka bërë vepra të mira në 10 ditët e Dhulhijjes. Kështu që ky hadith tregon se veprat e mira në 10 ditët e para të muajit Dhulhijja kanë një vlerë shumë të madhe. Janë më të dashura tek Allahu i lartësuar sesa në ditët e tjera të vitit. Ajsa dietarët kanë përmendur në shpjegimin e këtij hadithi se këto ditë janë dhe më të mira sesa 10 ditët e fundit të muajit Ramazanit. Dhe arsyeja pse këto janë ditë të dalluara ditë bekuara, është se në këto ditë bëhen bashk ibadetet kryesore, të cilat s'mund bëhen bashk në ditë të tjera të vitit, namazi, agjërimi, sadakaja dhe haxhi. Këto janë dhe ditët e haxhit, siç dihet. Por kjo nuk do të thotë që mirësinë e këtyre ditëve arrin vetëm ata që shkojnë haxh. Edhe ata që nuk shkojnë haxh mund të arrin mirësinë e këtyre ditëve të bekuara, duke bo i badet. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu ka treguar se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ma min ayamin a'zamu 'inda Allah wa ahabbu ilayhi al-'amal min hadhihi al-ayam al-'ashr." Nuk ka ditë më të mëdha tek Allahu dhe në të cilat veprat janë më të dashura tek Allahu i lartësuar se sa këto 10 ditë. Fa akthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmid. Prandaj në këto 10 ditë bëni sa më shumë tehlil, fjala la ilaha illallah, tekbir, fjala Allahu akbar, tahmid, walillahi alhamd, falëndërimi tek Allahu. Sa'id ibn Jubair, i cili është transmetues i hadithit më parshëm nga Abdullah ibn Abbas radhiyallahu an, bënte aq shumë ibadet në këto ditë saqë nuk e kapje dot. S'mundte njeriu me bëj ibadet saç bënte ai. Po çfarë ibadetesh mund bëjmë ne në këto ditë? E para, kujdesemi për farzet, sepse njeriu s'mund të afrohet tek Allahu i lartësuar me diçka që Allahu e do më shumë se sa farzin. Besimtar i mirë, e para gjë, kujdeset për farzet. Nuk i lë pas dore farzet. E fal namazin në kohën e vet. Vepra më e dashur tek Allahu sipas hadithit profetit sallallahu alaihi wasallam është namazi në kohën e vet. Burrat duhet kujdesen ti falin 5 namazet me xhamat në xhami. Ata që janë afër xhamis e kanë detyrë që namazet ta falin me xhamat në xhami. Pastaj është namazi nafile. Kujdesemi për faljen e suneteve, para farzeve dhe pas farzeve. Për namazin nafile, dihet që dita përfshin edhe natën. Kështu që këto 10 ditë përfshin edhe netët. Kështu që dhe ibadeti natën. Namazi vitrit, namazi natës, ka vlerë dhe mirësi të madhe. Përfshihet në hadithet që flasin për vlerën e këtyre 10 ditëve. Thauban radhiyallahu anhu ka treguar se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Aleika bi kathrati sujud." Bëj shumë, fal shumë namaz, sepse për çdo sejdë që bën, Allahu të ngrej një gradë dhe ta fshin një gjuna. E dyta është sadakaja. Shpërbimet e sadakas janë të shumta, sidomos në këto ditë bekuara. Prandaj më dhon sadaka. Sadakaja e shumë zemrimin e Allahut, sadakaja e fshehtë, sadakaja e fshin gjunahet, ashtu si shuan, uj i zjarrin,
njeriu do tjetë në nëhije në sadaka së ti në ditën e gjykimit, pasuria nuk paksohet nga sadakaja, si shka thënë profetit sallallahu aleyhi vësallem, edhe shumë argumentet të tjera të cilat flasin për vlerën dhe mirësinë e sadakas. Agjërimi, ka thënë imam an-Nawawi, Allahu më shiroft, është fort e pëlqyeshme agjërimi këtyre ditve. Por është fjale për agjërimin e 9 ditve, 9 ditve të para të muajit Dhilhijja. Se dita e 10 është dita e kurban bajramit, dhe dihet që nuk lejohet agjërimi asaj dite. Dita e 9 është dita e Arafatit. Dita e Arafatit është një ditë e bekuar, është ditë e mirë. Agjërimi i asaj dite është edhe më i theksuar, sunet. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka përmendur se agjërimi i ditës së Arafatit i fshin gjunahet e vitit kaluar dhe vitit të ardhshëm. Agjërimi përfshihet ke veprat e mira që përmenden në hadithin e Abdullah ibn Abbasit, pasi termi veprat e mira është i përgjithshëm, që përfshin edhe agjërimin. Sillet një hadith nga një bashkëshort e profetit sallallahu alaihi wasallam se ajo ka thënë profeti agjëronte 9 ditët e Dhilhijjes, ditën Ashura, ditën 10 Muharram dhe 3 ditë nga çdo muaj. Sipas Sheikh Albanit hadithi është i saktë. Me bot tekbir në këto ditë. Në hadithin që u përmend pak më përpara, profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë fa'kthiruhin fihinna min at-tahlil wa at-takbir wa at-tahmid, bani shumë tahlil la ilaha illallah, tekbir Allahu akbar, tahmid me thon walillahi alhamdu se alhamdulillah walillahi alhamd, falendrimi takon Allah. Kjo formul dhikr, kjo dhikr për cilin na nxit profeti në hadith, përfshihet në formulën e tekbirit që bëjmë në këto 10 ditë dhe në ditët, në ditën e Bajramit dhe ditën e Teshrikut, ose më saktë në 5 ditë, ditën e Arafatit, ditën e Kurban Bajramit dhe 3 ditë më pas, që bëhen gjithsej 5 ditë. Po do flasë për tekbiret atëhera, do më thënë. Gjithsesi, do më thënë, formula është Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahi illallah, Allahu Ekber, walillahi alhamd. Kjo formul përfshin ato tri llojet e dhikrit që përmenden në hadithin e Abdullah ibn Umerit. Përfshin tehlilin, La ilahi illallah, tekbirin, Allahu Ekber, tahmidin, falëndërimi takon Allahu të lartësuar. Mund thuhet dy herë në fillim dhe dy herë në fund Allahu Akbar, kjo formula e tekbirit. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar walillahi alhamd. Po mund thuhet edhe 3 herë në fillim dhe 3 herë në fund. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahi alhamd. Janë transmituar të dyja nga shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam. Tekbiri bëhet me zë në këto 10 ditë. Buhariu, Allahu mëshiroft, ka përmendur pas senet në sahihun e tij se Abu Huraira dhe Abdullah ibn Umar dilin në treg në këto 10 ditë dhe bonin tekbir. Kur dëgjonin njerëzit, bonin edhe njerëzit tekbir. Elus Allahu subhanahu wa taala që t'na lehtësoj ibadetin në këto ditë. Dhe të na e pranoj atë, Allahu shpëlbof të mira, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad.